Unë jam biri tokës që ai mbrojti, I maleve ku veprat e tij e honin. 5 shekuj kanë kaluar që nga janar kur Skënderbeu mbylli syt. Më mësuan si fëmijë për sakrifisat e tij. Si u përball me perandorin, me guxim luani gjyshi më tregoj për beteja të Shqipërisë që rezistoj, krenare me kokë lart. Mbajmen historinë e Skënderbeut, si u kthye nga armiku për të mbrojtur popullin e tij. 28 vjet luft pa u dorëzuar kur, ndërsa Perëndimi e shikonte këtë hero të luftonte. Sot eci nëpër rrugët ku ai kaloi, e shoh emrin e tij të shkruar në zemër të kombit. Nuk është vetëm kujtimi I një të kaluar e luftari, është fija që na lidh me botën, me lirinë. Unë mbaj brenda meje shpirtin e tij rebel, atë vendosmëri të atyre që refuzojnë të bien në rol. Skënderbeu nuk di që vërtet atë janar. Ai jeton në çdo shqiptar që zgjedh të rezistoj. Rojtari këti zjari, unë e thëra semrin e tij në qelin e maleve tona. 550 jet e 8 vjet më vonë, krenaria e tij ende ndrison rrugën tonë.